Doja të kisha një hapësirë në mediat shqiptare. Ky është synimi im. Sepse kam lënë Kastile Italinë për të ardhur këtu edhe për të. Ke lënë Kastile Italinë? Wow, moj Greta. Për të. Pse ke lënë Italinë? Po, për punë. Ha, hajde ne bashkë. Këtu. Po Italia të ka lënë ty? Më fal? Puna e Tonit nuk ekziston, sepse kjo e kishte gjetë atje. Gjatë gjigerti. Pse? Shparu! Shparu! Po Toni e di nga Puna e Tonit, puna e Tonit. Po ku të ka shku syni, moj Selina, aman, si ka shku syni? Ua. Edhe kjo thjesht e ka marrë nga ftohti e ka Po, për atë zot, pra që se po të gënjej, e ka pas shu dhe i kam thënë shqipe, shiko është Toni, për atë zot që se po të gënjej. Që Toni ka qenë poshtë krevatit. Një ton ka qenë kështu anash. Po pra, një ton, po ka qenë ton, një ton. po ka S'kemi qenë pas fare asnjë lloj ushqimi. Po ti ça ke e desh këtë kot? Është i miri. Që të të, apo ke hangër darkë edhe me këtë me mirë ti? Jo, ta them trosh. Jo, ho, ho, ho. Kjo darka. Kjo darka inekzistente. Jo, po se kuptoj. Darka inekzistente. Po pse i vesh me motë, se kuptoj. Pas mund është për me vesh darkë, unë s'mund të vesh diçka për shembull të Selinës. Se sa vend fut krahun. Po, Selini as nuk e jep Mirë, tani këto dramat, këto teatrët. Shokut ngushtë, shokut, ne kemi shoqëri të përbashkët. Nga Laçi. Shoshi. Të gjithë e keni di unë e keni çka keni të përbashkët. Si si? Shoshi. Deri tani kam thënë çka keni të përbashkët. Që është mirë kur Si çka keni të përbashkët? Deri tani tregu unë çka keni të përbashkët. Thuje. Urrejtje. Unë e mirë? Wow. Shkobinde. Wow, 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 një të ditë s'dija do kisha dalë me pas diçka të përbashkët. Unë urrejtje? Po për Selin pra tha. Unë Selin dhe ti tha. Ai po kërkon, unë Selin edhe ai. Por jo, unë për... O, Imagjino të thush unë urrejtje. O Juel. Zemra ime. O Juel. Mi gatshëm për kjo përgjigje. Kam një kam një pyetje. Kur do që të jetë lideri do bëhet lidhja që ta dini. Kam një pyetje, kam një pyetje. Kam një letër dashurie, mos do ta grisësh? Ua. E kam këtu. Çka ju bashkon juve? Unë besoj se juve ju bashkon dash ajo urrejtja. Qa që e, e, mos i vjen forët mu, e. Do ta dëgjosh. To i bashkon edukata. Po ta grisësh të zgja. Nga po të grisu? Si? Ua, pa dashur, Jo, pa jo, ti. se ka, tash e ke gris ti. Tash a do ta grisësh. Që dhe çfarë asisht nuk. Lexoje. Do ta lexoj. Po. Nise. Kam hall. Ke frikë se e gris? Jo, kam hall se mos e Po përdor. hajmë gja, po le. Masë. Mos e përdor shumë për shtëpi se është ajo të Gerdit. Nik le fare. A ke dëgjon se po them? E përdor si shkemë. E përdor, ma përdor në për shtëpi. Se kam shumë personale, nuk e di. Dhe se ju e është mësuar të përdori Ti ajo. të thot familjet. Ti ajo. Do të thonë unë më tha mirë besoj këtë letër. Ti e ajo. Do ta dëgjosh. Ti ke hapi raft, ke përmend 2-3 gjuhë, po jam ça me për. Ti ajo që çdo lloj informacioni je gatshme me e përdor për këtë lojë. Unë ta garantoj. Tash pse Ti ai po. vëmendjen kësaj? Do ta dëgjosh Ti apo e jo? bën. Se mua më pëlqen ta rilexoj. Le lexoj me vajzë. Okej. Selin Moj, thot letra. Çika jem, this is for you. Shpirti yt i bardhë më de dhe më shti me menu do sene që s'i kam menu ndonjëherë. Po se Ose leni noti shpirti kalb. Normal, kurse ke diç- vazhdo lexoj. Vazhdo, Se di? e bukur. Jo. Ah. Shpirti yt i bardhë më de dhe më shtin me menu do sene që s'i kam menu ndonjëherë. Publicitet. Me nxi pres ditën kur ti të jesh e imja, ama mos vono se po dal para teje, të puthi shumë të don Gimbo. Sa e mirë. Shumë e mirë. Gimbo herën tjetër do mundohet pak më shumë se Se di pse Juela kur flitet për.